Zoj Gërxhani, si është gjendja sektorit sot në prag të verës? Është kaos, kaotike, do të them, është e mjegull në një farë mënyre. Nuk është se ka sinjale të pakta të vogla që diçka mund të lëvizë, po jo se ka një plan të saktë të qartë apo ka rezervime të plota, kalendar të rregullt, siç mund të ishte një vit normal i turizmit. Jemi duke afruar gjysmës së parë të vitit, ka ngelur dhe gjysma tjetër, janë muajt decisiv për sezonin veror. Gjithë tur operatorët që merren me kulturë apo me natyrë dogjen pranë verën, pra s'bën asnjë lloj pune. Shpresat e tyre vetëm është tash vetëm vjeshta, nëse do kemi le të themi një situatë normale të pandemisë, ta kemi nën kontroll. Zoti Vathi, a ka nisur prenotimet për udhëtimet jashtë vendit? Cilat janë destinacionet kryesore? Akoma në kushtet kur vërtet Shqipëria është në gjendje të mirë për sa i përket infeksioneve dhe ecjes e turistëve të vaksinimit, por në kushtet kur kufijt janë të mbyllur, vendet në të cilat shqiptarët shkojnë jashtë vendit, apo vendet që gjenerojnë të huaj turist drejt Shqipërisë janë të mbyllura, nuk mund të themi se ka prenotime. Vërtet mund të ketë data, për shembull Greqia ka njoftuar që hap më datën 15 dhe thotë se ka seriozisht, por asnjë prenotim nuk ka në drejtim të Greqisë. Dhe shkaku dihet, frika që situata të shtyhet her pas here, siç është shtyr ka rreth një vit, bën që të ketë një frenim të rezervimeve. Po përsa i përket fluksit të prenotimeve që turistët e huaj kanë bërë për në Shqipëri gjatë pjesë të parë, ministri Klosi foli për turistë polak të interesuar, për turistë rusë, gjithashtu? Ta që ne e dëgjuam ministrin që foli, situatën kuptohet e paraqiti më rozë se sa është në të vërtet. E themi këtë sepse sot për sot Europa është e mbyllur, kufijt janë të mbyllur, nuk ka leje fluturimesh, nuk ka data në të cilat le të themi polakët, gjermanët, hollandezët, francezët, italianët, anglezët të fluturojnë drejt Shqipërisë. Si mund të ketë prenotime në një kohë kur në ato vende nuk janë hapur akoma prenotimet? Ato nuk kanë hedhur në tregun e tyre paketat për fluturime, për udhëtime, për pushime drejt Shqipërisë. Mund të shtojmë këtu edhe faktin që vërtet një vend si Anglia, për shembull, që është me ecurinë më të madhe të vaksinimit, akoma diskuton sistemin e sinjaleve me vendet të kuqe, jeshile dhe portokalli, ku Shqipërinë akoma e ka në vend të kuq. Gjermania në ka vend në portokalli, Franca akoma nuk ka përcaktuar hartat se si do ketë një vend apo një tjetër. Në kushtet kur të gjitha këto vende janë duke diskutuar si do e kenë hapjen, çfarë do kenë për hapje, si do i përcaktojnë vendet, është realisht dhe sinqerisht situatë jo optimiste, ashtu siç u paraqit nga deklarimet e ministrit.